Emisioni Këndvështrim erdhi këtë të shtunë me një tjetër të ftuar dhe të tjera çështje për diskutim. Henri Çili, analisti i mirënjohur, ka bashkëbiseduar me moderatorin Blerim Kola mbi disa tematika interesante të zhvillimeve të fundit, siç ishte edhe debati që ngjalli në publik shpallja e kryeministrit Edi Rama nga revista Mapo si njeriu i vitit 2013. Do dalim tek një çështje tjetër e cila ka bërë pak a shumë debat në shtypin shqiptar, ose pikërisht revista Mapo, e cila shpalli njeriu në vitit, është kryeministri Edi Rama. Po, ka bërë pak... Kush është argumentit, më dhe thonë? Ka bërë debat, pasi... Debat është të ndite me pozicionimin tuaj, më dhe thonë. Pozicionimin timit e mërgjësit gazetës, ose frymës linjës editorialit gazetës, e cila ka qenë një linjë editoriale e djatë, ose liberale, edhe mbështetëse për koalicionin që ishte në pushtet dhe 23 qershorë. Unë nuk mendoj se ka një kontradikt, për kundrazi, ka një realizm, ka një profesionalizm në vendimin e redaksisë së Mapos për të shpallur njeriu në vitit, zotin Rama, dhe për ta intervistuar, për një rrëfim, mendoj pak sa jashtë kornizave të zotit Rama në këtë intervist. Arsyet pak të janë dy. Në politikë ose në jetën publike të një shoqërie, pavarësisht nga pozicionimi, ne duhet pranojmë në veprimin e tjetrit në vlerë absolute, që do të thotë si është arritja e tjetrit ose e dikujt në shoqëri. Në këtë sens unë them që gjatë vitit 2013 Edi Rama ishte shqiptari që pati arritjen më të rëndësishme, sepse kurorëzoi një objektiv të karrierës tij politike, mendoj një karrierë sui generis. Koalicioni i pritshëm mes mashurancës dhe Partisë së Çan dhe PDU ishte një tjetër pikë rëndësishme e këtij emisioni ku ndal Çili. Për mua, konteksti i koalicionit me Partinë Komunitariste të Shpëtimit Drizit nuk është ndonjë hata e madhe, sepse Partitë Komunitariste kanë objektiv të realizojnë objektivat e imta të komunitetit tyre. Nuk është as tradhti e madhe, as ndonjë deri madhe, as ndonjë tradhti e madhe. Së është ky problemi? Problemi është për çfarë i duhen mashurancës këto vota. Mos ka një ftojë mes LSI-së dhe PDU-së? Jo, atë kjo mund të ishte e vetmja. A ka nevojë për zgjerin mbështetje parlamentare? Jo. Pse? Jo vetëm i ka 85 votat, po vetëm nëse do të arrijë mashurancën kushtetuese që na bëj disa gjë me qeveria. Kjo do ishte shumë e rrezikshme. Këtë nuk do t'ja uroja kolegut i Drizit që të shërbente si pjesë instrumentalizimit për ide të pritshme që lidhen me vënien në kontroll të sistemit drejtësisë, shkrirjen e gjykatave, me ndryshime kushtetuese kështu me radhë. Nuk e kam iden disa skenare. Por nga ime politike është një gest jo domethënës. Shumë mirë, komuniteti çam të realizojë objektivat e veta, po kaq, nuk do të thotë nuk është zhvillim esencial. Javën e ardhshme në emisionin Këndvështrim pritet të jenë të ftuar të tjerë protagonistë të ngjarjeve në vend. Të nderuar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot. Ishim analistin Henri Çili. Bashkë mirëpafshim në emisione të tjera.